onkogen dhe çfarë shkaktoi? Në morinë e këtyre HPV, ne duhet diferencojmë patjetër pacientët që kanë HPV me risk të lartë. Domethënë për qen konciz janë rreth 150 lloje HPV-sh. Dhe ndoshta vazhdojnë dhe zbulohen të tjera sot. Nga këto 49 tipe të kësaj HPV-je janë ato që prekin traktin gjenital të femrës dhe të mashkullit. Duhet të theksuar që edhe meshkujt prekin nga HPV. Patjetër. Do të flasim pak edhe për punën e meshkujve, domethënë. Pra nga këto 49 tipe që prekin traktin gjenital, një pjesë e vogël e tyre janë me risk të lartë. HPV testi është testimi i cili ne na orienton dhe na çon drejt pacientëve që kanë një HPV me risk të lartë. Ato që janë më të njohurit janë 16, 18, 31, 33, janë me numra, domethënë. 16 dhe 18 janë dy HPV me risk lartë, të cilat shkaktojnë gati 7% të janë përgjegjës, më sakt, për 7% të kancerit cervikal. Duhet thënë që kanceri cerviksit është kanceri, mund të jetë kancerit e vetëm, sot i njohur nga BSH-ja, që është i lidhur direkt me një virus, me HPV. Por nuk do të thotë që të kesh një HPV, do kesh një kancer qavësmidhës. Për thashë që shumica vet eliminohen. Ne duhet kemi në fokus pacientët cilat kanë një HPV me risk lart ose kanë ndryshime në qafën e mitrës që quhen premalinje dhe duhet të fokusohemi tek këto paciente. Kontrollet. Pra çdo gjë që kontrollohet nuk ndodh asgjë kur jeni në terren të kontrolluar. Gjëra ndodhin kur jeni në errësirë, kur nuk di se çfarë bëhet me ty. Po. Gjithsesi ka një mori informacioni, por nuk është se edhe përthithet mirë informacioni apo seleksionohet mirë dhe për këtë desha ta zhvillonim bashkë të bisedë sot doktor për dhënë më tepër informacione dhe më tepër këshilla. Por dua t'ju bëj një pyetje fillimisht, një pyetje në makro, por që i shërben publikut. Çfarë është papiloma virus? Papiloma virus është një virus, si gjithë të tjerë, por në fakt është virusi sot më i transmituar me rrugë seksuale. Okay. Si që tham, një pjesë e madhe e popullatës prek nga kjo, do më thënë janë bërë studime, është një meta-analizë që mua do më përqenë të përmëndja sot, do më thënë është një meta-analizë pra një studim i cili ka mbledhur rrëth 160 studime nga 59 vëndet ndryshmet bodës, pra ka përshirë rrëth 1 milion gra, i cili ka dalë konkluzione të rëndësishme, qof për grup mosha të prekura dhe qof për kontinentet vëndet. Pra, vëndet, grup mosha më e prekur, po themi, është grup mosha, është adoleshenca hershme dhe rinia hershme. Pra, le themi 18 dhe 24-25 vjeç. Kjo është grup mosha më e prekur nga HPV dhe targeti ynë kryesor tani duhet jetë kjo grup moshë. Gjithashtu në vëndet me e zhvilluar, apo themi, kontaktet seksuale kryen më herët dhe multipartneritetin bizotron. Është bërë një statistike përgjithshme, gjithmonë statistika dhe studimet bëhen në fakt në grupe femërore, pra në vajzat e gra dhe jo në meshkuj, por në vajzat e gra është parë që 12% e popullatës botërore të femërave është e prekur nga një HPV. E detektueshme me testimin e HPV-s. Në fakt, do ishte shumë mirë që në këtë testim të përfshiheshin edhe meshkujt. Por aktualisht nuk ka një metodë depistimi për meshkujt. A kuptoj. Meshkujt janë një zinxhir transmetues shumë i rëndësishëm, pra një faktor shumë i rëndësishëm nuk mund t'i anashkalosh dhe po ashtu meshkujt mund të preken nga HPV-ja. Shumë nuk e dinë që meshkujt mund bëjnë po ashtu kancer të traktit të vet genital dhe po ashtu të orofarinksit. Rasti më i njohur është i Michael Douglas, i cili kaloi një kancer të farinksit, diku nga mosha 70 vjeç, dhe deklaroi që këtë e ka nga HPV-ja. Ai kaloi një periudhë shumë të keqe të jetës tij, rreth 2 vjet me kimioterapi, por pastaj ai është mirë sot e kësaj ditë. Duke ndërthurur këtë bisedë bashkë mes informacionit, statistikave, por do doja pak edhe disa shembuj konkret nga puna juaj, doktor. Ju punoni çdo ditë, keni qenë mjek në fakt prej shumë vitesh në Spitalin Mbretëresha Geraldine. Tani jeni përqendruar në një spital privat, por kështu keni edhe klinikën tuaj Dua Healthcare. Çfarë rastesh hasni në të përditshmen tuaj? Dhe unë jam kurioze të di cila është mosha më e re që ju keni hasur në një kancer të qafës të mitrës? Dhe më thënë, ajo që unë për vërre, këtë e fundit është
Po shikoj gjithmonë më tepër raste që vijnë të vetë ekzaminohen, pra të vetë depistohen pranë klinikave. Pra gjithmonë raste edhe më të reja në moshë. Një rast që unë kam aktualisht është 19 vjeç. 19 vjeç me ndryshime të qafës mitrës. Të detektuara përmes paptestit. Pra kryesisht paptesti ai që gjeneron pastaj edhe ndjekjen.